Urime, ke se ku, që ndrese, jetese në të truje, që e simbolizon jo vetëm këtë pjesë të qaredhës, po kumët e drenisën dhe gjithë Kosovën, për një përpjekje të jashtëzakonshme që u bo në luftë kundër slavoposhtuesve dhe lavdi për gjithë ata që kanë dhënë jetën, që sot na gëzojnë këtë tiri, edhe t'jemi kështu t'lirë, krehem në otë, t'i përkujtojmë, ashtu si me sheku i kanë përkujtu në tradicionin tonë, herojt tonë, me kongë, me njërë rapsodike, me rapsod tonë, e të tjera t'jemi t'gëzushëm. Unë në jetën teme, jëmë përpjek gjithmonë me dhonë një argatë për shqiptarije për venë. Kur nuk e kom besu se do të arri me pa uniformën teme. Sot kom arrit për me pa ushtrinë teme, uniformën teme, policinë teme. Kjo është arrit në me ma dhe njetën teme që kom ujtë për me përjetu u falë, gjakut në dëshmorëve, ismetit e shumë tjetëve. Pandej, familja duhet tjetë krenore, gjithë na, për ata shka kanë punu e kanë bo, e na amanetin e tyne duhet me sunë menë, edhe pse s'po na shkojnë punë bashkë si duhet, por sot jem zotë shpijen shpitorin, e zotë shpilekun duhet me menagju mirë, plaku duhet me alonë bëdi fokën ati në si din me udheq, edhe për me punu si ka dhonë zotë e për shku matutje. Andaj, falënderit, në ka qenë deri madhë për ne, që në ka ftu desnongi këtu, për më orë dhe këtë pjesë. Falënderit, juve shumë. Edhe me gjithë dëshirë, me gjithë zemër, në ka qenë edhe mui i përkujtimeve, kemë posë në një stokë, kemë posë në fejë, kemë posë në rrugohë për ato ditëve, përkujtimin, po sot më rrimë edhe këtu. Edhe po më dojë me vonë një argatë, me dojë dhe na një argatë në njeri për ata cilë të kanë kontribu shumë. Dhe njerë falinderit e ju më shnet, e bëjshë edhe ju më shnet kjo kur në tjetë kur e bashkimit gjithmonë edhe përpjekje gjithmonë e kujtimeve për ata gjithmonë.